10 tërmetet më vrastare të historisë së njerëzimit. Përparimi i teknologjisë dhe mënyrave të ndërtimit ka bërë që njerëzimi të paraprimë me më pak pasoja fatkeqësive të mëdha si zjarret, përmbytjet, stuhit, por tërmetet mbeten ende të paparashikueshme. Sidoqoftë, numri i njerëzve që humbin jetën nga tërmetet është disa herë më i vogël krahasuar me të shkuarën e largët. Qendra Kombëtare Amerikane e Gjeofizikës ka përpiluar një listë me tërmet më vrastare të historisë së njerëzimit në botë. 830.000 të vdekur në Kinë, 1556. 23 janar 1556 provinca Shanzi në Kinën Qendrore rrafshohet nga një tërmet që shkencëtarët hamendsojnë të ketë qenë i magnitudës 8 të shkallës Richter. Rreth 100 qytete shkatërohen në një zonë prej të paktën 35.000 hektarësh. Dokumentet arkivore të perandorisë kineze dëshmojnë për rreth 100.000 viktima vetëm nga shembjet, ndërsa rreth 730.000 të tjerë humbën jetën si pasojë të ftohtit dhe urisë. 316.000 të vdekur në Haiti, 2010. 12 janar 2010, kryeqyteti i Haitit Port-au-Prince tronditet nga një tërmet i magnitudës 7 të shkallës Richter. Dëmet janë të jashtëzakonshme. Rreth 8.5 miliard dollar humbje dërmojnë ekonominë e vendit duke shtrirë rënë varfërinë. Ende mbetet në diskutim numri total i viktimave. Qeveria e Haitit raportoi për të paktën 220.000 të vdekur vetëm si shkak direkt i lëkundjeve, ndërsa një numër prej rreth 100.000 të tjerë si pasojë indirekte. 270.000 viktima Gansu, Kin, 1920. Ishte 16 dhjetori i vitit 1920 kur 7 provinca qendrore të Kinës u tronditën nga një tërmet i magnitudës 8.3 të shkallës Richter. Shkatërimet ishin të lahtarshme, me çarje të mëdha toke dhe rëshitje të forta dherash, duke lënë të rënuara dhe totalisht të izoluara zona të thella, teksa pasgoditjet vijuan për 3 vite me radhë. Autoritetet raportuan për qindra mijëra të lënduar me një bilanc prej rreth 250.000 humbjesh, ndërsa periudha e ftohtë e dimrit la viktima të tjera. 260.000 të vdekur në Turqi, Siri dhe Liban, 115. Rënojat e qytetit antik Antioch, sot Antakya, Turqi, dëshmojnë për një tërmet të jashtëzakonshëm të ndodhur më 13 dhjetor të vitit 115 pas vdekjes së Krishtit, të cilin shkencëtarët hamendsojnë të ketë qenë i magnitudës 7.5 i shkallës Richter. Kjo është një nga zonat më të goditura në Turqi nga tërmetet të tmerrshme gjatë 2000 viteve të fundit. Lëkundjet shkaktuan dëme të jashtëzakonshme dhe humbje të mëdha njerëzish, aqsa qyteti u braktis ndërsa shekuj më vonë, një tërmet tjetër e rënoi tërësisht. Vala e goditjeve dëmtoi qytetin Apamea, Siri dhe Beirut, Liban, ndërsa një tsunami me dallë disa metra të lartë vrau qindra njerëz në portet e jugut. Studime për kohën kanë nxjerrë si shifër të hamendësuar se të paktën 260.000 njerëz u vran nga pasojat e atij tërmeti. 250.000 të vdekur Turqi, Perandoria Bizantine, 526. Më 20 maj 526 një tjetër tërmet i jashtëzakonshëm shkon qytetin Antioch, sot Antakya, Turqi. Hamendsohet të ketë qenë i magnitudës 7 të shkallës Richter. Fatkeqësia ndodhi gjatë vitit të 7 të mbretërimit të Justinianit të Irë, teksa të gjitha ndërtesat e qytetit u rënuan. Shpëtuan vetëm shtëpit në zonat kodrinore, por për 9 ditë qyteti u godit edhe nga një zjarr i furishëm që u ndihmua nga era të forta. Pas lëkundjet vijuan për të paktën 18 muaj, ndërsa numri i viktimave hamendsohet të ketë qenë rreth 250.000. 242.769 viktima Tangshan, Kin, 1976. Pavarësisht studimeve për një zonë të jetë sismike, shumë kush i kishte anashkaluar standardet e ndërtimit në provincën Hebei në lindje të Pekinit. Ishte 28 korrik i vitit 1976 kur në këtë zonë një tërmet i magnitudës 7.6 të shkallës Richter rrafshoi 85 të gjitha ndërtesave. Autoritetet raportuan zyrtarisht 242.769 viktima, rreth 165.000 të lënduar dhe mbi 2 miliard dollar dëme. Studimet e thelluara për arsyet e vdekjeve masive nxorën si përfundim faktin se shumica e zonave të banimit kishin ndërtesa kryesisht vetëm me tulla, pa kolona apo trarë përforcues. 230.000 viktima Gyzenxha, Azerbajxhan, 1139.
Shpesh historia e përmend si tërmeti ganja, por shumë pak dokumente apo dëshmi konkrete historike ka për atë çka hamendsohet të ketë qenë një tërmet i magnitudës 7. 7 të shkallës Richter në kufinjtë e Azerbajxhanit dhe Gjergjisë së sotme. Hulumtuesit flasin për një tërmet me pasoja të jashtëzakonshme, aq sa të paktën 230.000 persona mund të kenë humbur jetën. Në pushtetin e perandorisë Selgjuke, viktime të tërmetit thuhet të kenë qenë dhe dy fëmijët e perandorit Qara Sonqar. Dëmet e mëdha njerëzore u kthyen në avantazh për mbretin Demetrius I ri Gjergjisë, I cili e plaçkiti disa herë qytetin e Gjysnjë duke e zhveshur nga pasuritë antike. 227.899 viktima Sumatra, Indonezi, 2004. Ishte 26 dhjetor I vitit 2004, kur një tërmet I magnitudës 9.3 të shkallës Richter shkundi veriu në brigjeve të Sumatras, në Indonezin përëndimore në Oqeanin Indian. Lëkundjet tronditën 14 vende teksa shkaktuan disa val me tsunami nga 15 deri në 35 metra. Në total 227.899 njerëz humbën jetën nga një energji tërmeti ekuivalente me lëshimin e 1.500 bombash atomike si ato të hedhura në Hiroshima në luftën e dytë botërore. Shkencëtarët hamendsojnë se tërmeti I Sumatras mund të ketë nxitur aktivitetet të tjera sismike që pasuan vitin 2004. Përballë një fatkeqësie të këtyre për masave organizatat botërore nisën një fushat ndihmash humanitare duke kulmuar me një total prej 14 miliard dollarësh donacione. 200.000 viktima Damkan, Iran, 856. Ishte 22 dhjetor I vitit 856 kur rajoni verior I Damkanit në afërsi të detit Kaspik u trondit nga një tërmet I magnitudës 7.9 të shkallës Richter. Një zonë prej 350 kilometra shkatror u rafshua totalisht me dhjetra qyteza që numruan dhjetra mijëra të vdekur. Numri I viktimave hamendsohet të ketë qenë rreth 200.000. Kjo shifër mbetet e diskutueshme, por raportimet të kohës bëjnë të ditur se pasgoditjet vijuan për të paktën 2 vite. Qyteti më I zhvilluar I rajonit, Sahre Qumis, u dëmtua aq shumë sa pas këtij tërmeti u braktis totalisht. 122.807 viktima Tokyo, Japoni, 1923. Ishte data një shtator 1923 kur Tokyo u kaplua nga një tërmet I jashtëzakonshëm I magnitudës 7.9 të shkallës Richter, që mendohet se zgjati të paktën 5 minuta. Lëkundjet ishin jashtëzakonisht të forta, sa në Kamakura, rreth 60 kilometra larg, zhvendosi me rreth 60 cm statujën e Budës, që peshon 121 tonë.